Të nderuar shikues, rikthehemi në Ditar me bisedën e parë për sot. Zoti Alfred Peza, sekretar për marrëdhëniet me median dhe shoqërinë civile në Partinë Socialiste, që na bashkohet në studio. Mirë se vini. Faleminderit. Zoti Peza, është takimi ose ritakimi ynë i parë pas fitores së mandatit të tretë dhe besoj se ju mund t'i bëni një lexim objektiv, ndoshta duke qenë dhe pak jashtë klasës që do të përfaqësohej në parlament. Çfarë do thotë për Partinë Socialiste një mandat i tretë historik, përgjegjësitë shtuara apo administrim i vështirë? Përgjësia është më e madhe dhe sepse ashtu si thatë ju është një fitore historike, për herë të parë një parti politike dhe, apo një koalicion në 30 vitet e kryerealizmit politik në Shqipëri, arrin të marri tre mandate qeverisë radhazi, çfarë e bën akoma dhe më të madhe peshën e përgjësisë dhe ulljen e dozave të euforisë, mbajtin me këmë tokë dhe ecim për para. Ka dy çështje të rëndësishme në cilat po ecën mbas zgjedhjeve dhe mbas konfirmimit zyrtarisht fitores Partisë Socialiste. E para ka të bëjë me projektet dhe programet e zhvillimit të qeverisë së vendit, ku qoftë ekzekutivi, qoftë edhe pjesa e parlamentit për reformat dhe ndryshimet ligjore të duhura kanë një përgjegjësi akoma dhe më të madhe, sidomos parlamenti i ardhshëm i shtatorit, ndërsa Partia Socialiste nuk ka humbur kohë, ka filluar më njëherë punën për të riorganizuar dhe për të rigjetur forcat në mënyrë që të startojë që tani punën organizative për zgjedhjet e radhës që janë në vitin 2023 lokal. Zoti Peza, intense duket puna e Partisë Socialiste në fakt që pas lajmit konfirmuar për marrjen e fitores tuaj. Megjithatë, tashmë kur mandatin e keni në duar, po e quaj a priori dhe de facto, a besoni se ka diçka për të korrektuar Partia Socialiste në këtë mandat të tretë që do ta bënte vërtet historik dhe do t'ja linte këtë vul edhe me vepra? Vetëm nëse ka një gjë që e përcakton identitetin politik Partisë Socialiste në raport me gjithë forcat e tjera politike në Shqipëri, është fakti se Partia Socialiste është gjithmonë në kërkim, në ndryshim dhe në ripërtëritje, është në ADN-n e saj që kur të mos kënaqet me ato që ka arritur, sepse ritmet që shqiptarët kërkojnë nga partia politike dhe nga mazhoranca janë gjithmonë më të mëdha, përgjegjësitë janë gjithashtu të tilla. Mos harrojmë, jemi edhe në një moment shumë të rëndësishëm historik për sa i përket çështjes së integrimit në Bashkimin Evropian dhe detyrat dhe përgjegjësitë janë akoma dhe më të mëdha. Sigurisht që ka shumë gjëra për të bërë, prioritet mbi prioritetet mbetet vetëm zhvillimi i vendit për ta ngjitur atë në majën e merituar, pasi qofshin pandemia, qofshin pjesa e tërmetit, kanë krijuar një frenim jo vetëm shqiptar, por global, dhe duhet që të rikapim kohën e humbur për ritmin e reformave dhe për zhvillimin social-ekonomik të vendit. Zoti Peza, ju e dini që tashmë kur keni fituar mandatin e tretë dhe perceptimi i njerëzve është që do të qëndrojnë më vigjilencë ose do të jenë më llogari kërkues në adresë tuaj. Për shembull, në këto 3 ditë që është evidentuar një lloj mungese e vaksinave, sidomos për njerëzit që do të merrnin dozën e dytë, përmendën menjëherë alibin e fushatës elektorale ku duk se përdoret procesin e vaksinimit ose nxituat kishit vaksina të paktën për atë muaj. Pra, do duhet kujdesi shtuar, do duhet vëmendje më shumë, do duhet përqendrim dhe angazhim më i madh. Për fatin e mirë Partisë Socialiste dhe të mazhorancës, edhe për merit të medias, dihet që një lajm i keq është lajm i mirë për gazetarët dhe ata do fokusohen atje edhe kur ajo nuk është në atë madhësi sa ç'bëhet nga media, gjithsesi duhet marrë gjithmonë në konsiderat. Sepse duhet që këto ritme që kanë nisur dhe fakti që Shqipëria është një nga vendet me nivelin më të lartë të vaksinimit në procesin e vaksinimit për 100 banor duhet ruajtur. Sigurisht që nuk është një alibi, sepse nuk është Shqipëria vend prodhues i vaksinave, nuk jemi ne ata që i prodhojmë vaksinat dhe përjedhoj kishim ne dhe apo i kemi ne gjithmonë në dorë. Jo, megjithatë ne mbajtëm trofeun që i siguruam. Po, sigurisht që ka dy momente për sigurimin. E para ka të bëjë me procesin e arritjes së marrëveshjeve me prodhuesit dhe me kompanitë shpërndarëse farmaceutike, por edhe më shumë se sa kaq, nuk jam ekspert i fushës. Sigurisht që nuk keni njeriu përgjegjës, por po flas për përgjegjësitë tuaj shtuara dhe syrin e kujdesshëm qytetarit. E dyta është menaxhimi i procesit brenda vendit. Është për t'u theksuar dhe për t'u lavdëruar fakti që ky proces është administruar në mënyrë të shkëlqyer, po të kemi parasysh
se në gjithë vendin e hapur pikat nuk ka pasur radhë siç kemi parë rëndom në vende të tjera dhe procesi ka qenë shumë i rregullt. Po lexoja pak përpara se të futesha në studio ekspertët e fushës në lidhje me këtë ngërç siç e quaj dot ju apo vones siç e tha një gazetar nga terreni, ata thanë që nuk ka asgjë për të alarmuar sepse procesi i vaksinimit për dozën e dytë ka disa afate që nuk janë aritmetik standarde. Pra nuk janë për shembull një javë dhe kaq, por janë sipas grup moshave, janë sipas vaksinave dhe edhe ne shpresojmë që të mos ketë vend për alarm. Dhe jemi brenda të gjitha hapësirave kohore të duhura për të vazhduar në këtë ritme menaxhimin e procesit dhe të mos ketë asnjëherë vend për alarm apo për diçka tjetër. Sot i Peza, a jeni i kënaqur sot kur e shihni skenën e re politike po e quaj të passhtatorit, njerëzit që do të përfaqësojnë logon e Partisë Socialiste në Parlamentin Shqiptar? Ekipi i Partisë Socialiste e dëshmoi edhe me votën e qytetarëve shqiptar më 25 prill, që ishte ekipi më i mirë për këtë proces elektoral, për këtë sistem që u testua për herë të parë mbas miratimit të ndryshimeve në kodin elektoral dhe në ligjin zgjedhor dhe dëshmoj që ishte zgjedhja e duhur e njerëzve të duhur në vendet e duhura nëpër lista për të maksimizuar rezultatin. Fakti që Partia Socialiste arrin të marrë 74 mandate pajisa ka marrë edhe 4 vite më parë në kushtet kur ka ndodhur dy nga fatkeqësitë më të mëdha të 30 viteve të fundit për tërmetin dhe të 100 viteve të fundit për pandeminë, dëshmoj se Partia Socialiste, qeveria dhe mazhoranca kanë bërë më të mirën sepse shqiptarët dinë të vlerësojnë si çdo popull tjetër pikërisht mënyrën se si reagon qeveria. Ka pasur shumë zoti Peza, ka pasur shumë mazhoranca në raportin kualitet kuantitet. Pra nuk po flas vetëm për rezultatin sepse atë tashmë e njohim dhe e dim dhe shifrat janë në favorin tuaj, por po flas për emrat që përfaqësojnë fytyrën e Partisë Socialiste. Dëgjova një qendrim brëm të ambasadores amerikane e cila shpreh të habin e saj për disa emra anonim që beson se fshihen pas emrave që nuk do të duhet ishin ose nuk mund të jenë parlamentin shqiptar dhe që korrën rezultatet habitshme. E dëgjova me shumë vëmendje ambasadoren. Si gjithmonë, e lexova edhe mbasi u zbardhi intervista për herë të dytë, mbajtë edhe shënimet e duhura, sigurisht që ambasadorja nuk ka folur as për Partinë Socialiste, as për Partinë Demokratike, as për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe as për partit apo koalicionet e tjera që garuan, foli në parim dhe uroj dhe shpresoj që të jetë gjuar nga veshët e duhur në mënyrë që leadershipet e atyre partive që kanë problematika të adresuara nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës përjedhoj nga vetë shteti amerikan, të merë në konsiderat dhe të korrigjohen. Një gjë vuri re dhe besoj se gjithë bijem dhe akord që kualiteti në tërsi i listave dhe i fituesve këtë radhë është shumë i mirë se sa i zgjedhjeve të shkuara. Kjo të regon që demokracia duke qenë se është një maraton me pengesa, e rëndësishme është që hap pas hapi, zgjedhje pas zgjedhje, proces pas procesi, gjërat e vinë duke u perfeksionuar, cilësia e njerëzve dhe profilet e tyre që përfaqësojnë vullnetin politik dhe elektoral të popullit shqiptar të duke u rritur. Kështu që gjykoj që ka vend sigurisht edhe për rregullime, por ka vend edhe për të thënë fjalë të mira dhe shpresoj dhe uroj që parlamenti dhe cilësia e profileve do duket edhe tek cilësia ligjeve dhe e reformave që do ndërmerren. Zoti Peza, pas marrjes së fitores në duar, kushdo priste që ju të festonit edhe të shfaqet entuziazmin tuaj, por në fakt ndodhi diçka tjetër. Ju nxituat, shkarkonit presidentin duke reformuar një komision hetimor për shkarkimin e tij. Si e lexuat ju këtë nxitim të Partisë Socialiste? Nisuj me kreun e grupit parlamentar me zotin Balla e më pas u mbështet te një numër i konsiderueshëm socialistësh. Partia Socialiste as nuk nxitohet dhe as nuk fle gjumë si kundërshtarët tan. Partia Socialiste gjithmonë di të bëj gjërat e duhura në kohën e duhur dhe në mënyrën e duhur. Sigurisht që ne si mazhorancë nuk mund të ndërmerrni një hap në parlament, kur vendi ishte në fushat elektorale dhe parlamenti përjedhoj kishte ngrirë funksionet e ti dhe një pjesë e madhe e akuzave ose le themi atyre me cilat po sheh dhe po diskuton dhe po analizon Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhe me vrimtarinë e presidentit për procesin e shkarkimit ose jo të ti,
kanë të bëjnë pikërisht edhe me fushatën elektorale. Pra, nuk mund të ndërmerej një nismë e tillë në kushte të tjera. Menjëherë sa po zgjedhjet përfunduan, sa po Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikoi rezultatin dhe ose bëri deri shpalli raportin paraprak të zgjedhjeve, duke dhënë një certifikim paraprak ndërkombëtar të procesit dhe mbasi SBA dhe BE e konfirmuan që ishin zgjedhje të mira ndeshme dhe në një stad më të mirë se sa zgjedhjet e kaluara duke i uruar fitoren Partisë Socialiste dhe mazhurancës së saj, sigurisht që Parlamenti ndërmori hapin që tashmë e dim të gjithë. Sigurisht ishte në kohën e duhur dhe në mënyrën e duhur. U bind nga argumenti zyrtari mazhorancës që doni ta çlironi institucionit e presidencës. Shumë kush e pasi një lloj hakmarrje ndaj Ilirmetës dhe qëndrimeve të tij në fushatë elektorale. Fakti që ju thoni që Ilirmeta është përfshirë në fushatë elektorale konfirmoni pikërisht se sa presidenti ishte aktiv madje intensivisht në fushatë elektorale dhe bën të betejen për mbrojtjen e zgjedhjeve, për mbrojtjen e votës shqiptarëve, kështu e ka cilësuar. Po pra, e thatë mirë që ishte aktiv në fushatë elektorale, ndërkohë që gërma dhe fryma kushtetuesës përcaktojnë për presidentin e Republikës, qenën e tij mbi palët politike dhe garant i kushtetutës dhe përfaqësues i unitetit popullit shqiptar dhe jo përfaqësues i unitetit të popullit opozitar apo si një politikan aktiv në funksion të fushatës elektorale të partisë së tij familjare. Kështu që në emër të mbrojtjes së kushtetutës thoshte se bënte betejën. Si tha, emër popull dha sa shumë gjëra bën emrin tënd. Është ajo batuta e filmit, e njëjta gjë edhe për presidentin, por le t'ia lëm Komisionin Ndërtimor Parlamentar dhe fjalën e fundit ta thotë gjykata kushtetuese për të përcaktuar nëse duhet shkarkuar apo jo. Për sa i përket mazhorancës, a besoni se ju a ja dilni dot dhe a jep gjykata kushtetuese këtë vulën finale sepse kishit edhe tentativën e parë ku morët edhe konsulencën e Venecias që ju tha, vërtet presidenti mund të ketë kaluar kompetencat, por nuk është mjaftueshëm sa për ta shkarkuar nga posti i presidencës. A mos bijem sërish në këtë përfundim dhe keni një tratativ tjetër të dështuar dhe presidenti e ka jetën deri në fund misionit zyrtar? Jetën politike e keni fjalën. Brenda presidencës. Po pra. Se jetën politike ka deklaruar se do ta vijoj edhe më pas. Po flasim për sa i përket mazhorancës socialiste ka gjithë vullnetin për të shkuar deri në fund procesit të shkarkimit të presidentit të Republikës dhe jam i bindur që do arrihen që 2/3 e parlamentit ta shkarkojnë për sa i përket pjesës që i takon parlamentit. Për sa i përket kur ju them a ja dilni, nuk them a ja dilni të siguroni dot vota dhe numra, them a keni argumente të mbështetura ligjore të mjaftueshme që mund ta bindin edhe kushtetuesen. Besoj se përfundimi i këtij procesi me dhënien e votës të 2/3 të votës së deputetëve të parlamentit për shkarkimin e presidentit të Republikës do të jetë e bazuar plotësisht në argumente juridike kushtetuese të tilla që do t'i dërgohen gjykatës kushtetuese, por është në diskrecionin e saj që të marrë vendimin. Për sa i përket argumentimeve, jam i bindur, qoftë individualisht, qoftë edhe si mazhorancë nga ajo çfarë kam ndjekur deri tani dhe kam parë punën e komisionit, që janë të gjitha pasi presidenti i Republikës ka krijuar shkelje shumë të rënda kushtetuese, të tilla që plotësojnë kriteret për ta ndërmarrë të nisëm për shkarkimin e tij. Sot i Peza, në sekondat e fundit, ju sot jeni pjesë integruar e Partisë Socialiste, por duke qenë njohësi mirë realitetit edhe pjesë mediave dikur, e njihni të gjithë politikën shqiptare, të gjithë skenën e personalitetit. Dhe duat ju pyes gjykimin tuaj jo vetëm si pjesë e kësaj partie, por objektivisht, si e shihni pozicionin e opozitës në këtë moment? Ka një krizë të brendshme, po kaloi një moment vështirë që lidhet me kërkesën për dorëheqjen e zotit Basha. Ku e shihni të ardhmen dhe për më tepër ai shihni në parlament? Opozita është një nga vlerat më të mëdha të demokracisë dhe sigurisht që nuk jam i lumtur të them që opozita ndodhet në një nga momentet më të vështira prej 30 vitesh, pasi është në një krizë të thellë leadershipi, është në një krizë të thellë identiteti, është në një krizë të thellë elektorale, duke lexuar rezultatin e zgjedhjeve, është në një krizë të thellë politike dhe është më e përçarë se kur, jo vetëm brenda për brenda partisë më të madhe të saj, Partisë Demokratike, por edhe në tërësinë e vet. Besoj se është momenti që
leadershipi zyrtar i Partisë Demokratike dhe i opozitës tërësi t'i lërë teoritë konspirative, t'i lërë justifikimet, por t'a shohi dhe t'a lexoj mirë vendimin e popullit shqiptar me votë në kutinë e votimit, për të kuptuar se ku gaboi, për të analizuar mirë se çfarë e solli që për herë të parë një opozit që ndron 12 vjet me radhë në minorancë mbas 30 vjetësh, për të parë më pas edhe shkaqet dhe për t'i rregulluar ato. Edhe trefektuarit do thotë të ulen edhe në parlament për ata njerëz që i votuan. Vetëm një reformë e thellë, vetëm një strukturim i thellë, vetëm një le të themi restart i opozitës me pjesëmarrjen e të gjithë personaliteteve që nga 90-ta deri sot, të gjithë kontributorëve përtej hallit personal të Lulzim Bashës për të futur edhe një herë vulën në xhep për 4 vitet e ardhshme. Opozita ka nevoj të rithemelohet, ka nevoj të ridimensionohet, ka nevoj të luaj gjithmonë më tepër rolin e saj në demokraci. Vetëm kështu ajo do t'i shërbejë jo vetëm vetes, vendit, por edhe mazhorancës socialiste. E si shkon halli hallit personal zotit Basha? Zëvendësohet apo rikonfirmohet? Me lëvizjet dhe veprimet që po ndodhin atje, zoti Basha nuk po lejon një proces të hapur demokratik transparent për rikonfirmimin e tij në kryet Partisë Demokratike. Kam parasysh këtu faktin që statuti i Partisë Demokratike përcaktonte 22 korrikun ditën e thirrjes së gjithë anëtarëve Partisë Demokratike sipas parimit një anëtar një votë për të zgjedhur kryetarin e ri. Ai nxitoi për ta bërë këtë në 13 qershor, një ditë pas kongresit të jashtëzakonshëm të Partisë Socialiste. Ky nxitim dhe mënyra se si po i mbledh edhe forumet drejtuese, edhe se si krijoi komisionin, edhe se si po injoron kritikat e kundërshtarëve të tij, dëshmon se zoti Basha do ta rrëmbej edhe një herë vulën për kujt do t'i shërbej ajo. Bashkuar kësaj edhe heshtja e pike e liderit Sali Berisha, liderit historik të opozitës, që shkon në leximin tim në favor të Lulzim Bashës, dëshmon që Lulzim Basha është rrëmbysi i vulës Partisë Demokratike, por ai me këtë mënyrë të sjellurit dhe me këtë proces aspekt demokratik që po zhvillon për të rikonfirmuar, dëshmon se sa shumë e meriton të ndëshkimin e shqiptarë me votë në 25 prill dhe sa pak e meriton që të jetë lideri i opozitës. Nuk ja parajgjykojmë këtë proces, Për sa më përket mua si socialist, dua që Lulzim Basha të jetë përjetë kryetari i Partisë Demokratike, sepse kështu Partia Socialiste do i fitojë gjitha proceset e ardhshme elektorale, por për sa më përket si qytetar i angazhuar, do doja që vërtet e gjithë opozita dhe sidomos Partia Demokratike të ri konceptohen dhe të ridimensionohen në mënyrë që ta luaj maksimalisht mirë rolin dhe funksionin e saj në demokraci. Kompliment as për zotin Basha, as për demokratët. Faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit ju.